Dashi, ai që vuri brinit pas burdalajt, për ju e kishte. Ditë e para të muajt janë për ju si të fundit se nga leket jeni gërmand. Nda janë droni profesion ju pas në lua. Ju që jeni qift, këtë javë më e bëni pazarin vetë se do aroni qesen e mishit dhe dyqani lagjes, e s'do e keni më. Ju që jeni single, dili njëra shpia doruar se kismet i zvjen në aleja. Aleja e preferuar me plaka jeshile. Demi, për ju demat kjo muaj do tjetë grob se miku që kishit e Saturni ndroj planet. Ju që kishit bërë plane për një jug, arojeni ju pas vlaj se vjesht atore jo të uplini aklet e kalamajve. Demave të zgjidhur është yër gjami snajperit e zdi nga të gjuaj lumdhejnë. Kshilla i Jupiterit për ju është bëni sigur se të gjoni atë gjurë me i bëf frigoriferi se ju kam barua garancia. Frigoriferi i preferuar me ngriri e lartë. Binjekrit, nesër darkja do shini një ndër që do ju gëzoj. Ama më gëzoni shumë se i kini dritare të njidhur me komshiun. Me parat jeni mirë, po ju jeni të babzitur e prap varur do i kini turin. Në punë është bërë muti mular, po ju se qani shumë se keni mik ju se i tenë. Se ju arit të ndajnë datën para se të desvjeri allos madhe, se gati ish me rumi. Anla e preferuar, ajo e greqis e si e vafera. Gaforet, ju gaforet të muaj do qani e do uri pe faqet na kripa, se do ulej njeri u zemrës. Ata që punojë në shtet do keni aty raste për kolpo këtë fundjavë. Ne pësë më dhejnë të bëjnë kujdes. Mosani shumë se s'ka më vri maripi u pas një lua. Rypi i preferuar në ata me të tokis me rëtulame. Luani, në shkallojni në ata ta i zetë se dinit 19. Beqarët e vavër s'ka në as data asor, i bjen kur të munden. Ju që jeni të martuar do zireni për një vetë salami se aqë u mbaj nevrat. Nevrat e preferuara, kaqurel. Epa qpojtura, emrin e kini që shmos të keqë po këtë muajnë pas e shtipni dhe ju. Me të shpi se keni dhjerë mua petin, po do ju ndimoj një rane marë si të ndrejkri në java tjetër. Në puna si kini mirë punë me shefin. S'kini fa ju, po letë cingari në i dhe ashuja. Në java e fundit, një preson me gërë me petraqë, do i thot qoferit të mbaj për ju. Ato buzi i preferuar me dy firza monika. Kandari, ju s'do peshoni që këtë muaj. Në leket jeni a i zblonë, sa natën do ju bëti as të ku ujnë alot. Po më të shproni se ka e pëkeqë. Ose të shprau një plasi bytha mua. Na java tjetër dy lua marto koqen da jalini në një më njën se turp ku zhushe. Orbiti i preferuar me karpu zvëndi. Cvurku, ju cvurqeve unë të veremi se ngell duke i marë plak slek. Një laf ka vrovita për ju. Byldi Netflixi se ua bëri mëndje port. Ndashuri fati është në korsin tjetër po ju futeni se zua për polica. Fati i preferuar i kurvës. Zanati i preferuar, jo i kurës. Shigjetari, ju lumdhejve u janë kalbu shigjetat po të shkrepeni. Në ditë e fundit javës para fundit muajt gjasht, në filimi e në fundit do ju afrojt një preson që u pëlqen. Por s'dihet gjinia. Ama më u trishtoni se planet rezervojen për ju surpriza i do ju ngrën umorin, pa asgjem shumë. Planet i preferuar, toka se tjerve nuk uape ajrin. Qapi me brije. Briqepri të lodhe këto dit, po më umërzisi se puna këshu e ka. Filoni pagoni qiran se e keni këshuri qiragjiun, po sot i oti ta ashu. Një drit jeshile do shfaqe në sfond, po ju do qërojni në tila raste. Edhe pse të shpi së presin jenë aty a i vafri ti, ti do përpijesh t'i marsh me t'mira se s'keqet dhe rezi. Mërzitja e preferuar me thyrje pjate. Ujori, ju të shkretët jeni pa fatë sa erë, po këtë muaj do jetë na mizi. Mo e këti më mjekre se duke një si qilmi. La fosu një me tër njerëzit para se të vendosni se vetë jeni ku thret qameti. Në aparat ju ku sheni, po qatë ku sheshpa. Qameti i preferuar, breshër ku hërmas. Peshqi, peshqve do bjerë një nur këtë muaj, po runi më bjerë një kokë së gjanë. Duajni me grushta me paterin, po do pajtojni se këshu e kini ju. Dikush në lagja ju ka i natë dhe do që të gremisen i ndajap një sytë ku zbriz i shkaltë. Zbritja e preferuar me ançensor me qip. Në ashti u pas një lua juve, unë këto horoskope e kam shkrojtur bashkëpe Samantha Qose. E kam qumë qaqajore se mojnë nga cmoni. Samantha të përshëndes të lua. E dhe dhe qaqaj që do dhiju në të banë mjaltin bas dite. Hajtu! Hajtu!